këtë zoti Langozi, edhe pak me nuhatjen tënde sa të mbaroj, kolegu, sa i rëndësishëm është ky moment mbase për tuhetuar më tej. Që atë ditë mamaja e Almës ka depozituar 4000 euro në një nga bankat e nivelit. Pikërisht për këtë po diskutonim dhe ajo ka patur gjendje në ditën e arrestit, të saj 2950 euro. Spaku ka dyshuar, domethënë që mund të ishin produkt krimi dhe prandaj sekuestroi. Më pas, pasi ka mbaruar rrëtimet, ja ka kthyer. Kjo tregon që nuk kishin dalë si produkt krimi. Pra në qoftë duke u nisur në këtë diskutim me midis tyre në komunikimet e tyre të përsëritura me bankë, ja ka dhënë kesh. Jo, janë bërë hetime aty dhe në varësi të komunikimeve, spaku ka pajtur ta thelloj këtë hetim, ka vajtur tek Rruçi, ka vajtur tek tjetri për tjetri dhe ka konstatuar që ky person nuk i ka dhënë. Pra justifikime se si ka komunikuar ajo me Rruçin, me Rruçin, këtë ne nuk e dim, sinqerisht. Por dyshimi është hedhur dhe nga spak për këtë arsye ju sekuestrua kjo shifër, sepse ata ndërkohë i kishin studiuar telefonatat e saj, ishin marrë telefonat në sekuestro dhe spak. Para se ajo të arrestohej, telefonat ishin sekuestruar. Pra ndërkohë ky dyshim ishte e hedhur prej tyre. Dhe ishin një dyshim arsyeshëm bazuar në fakt. Ka edhe një element tjetër. Kur lexon transkriptet pastaj, do të thonë fillon të mendosh ku mund të qëndroj e vërteta. Përpara se ta çoj në redaksi, zonja Kaçi, përveç se ka komunikuar me zotin Rruçi, ka folur edhe duket nga transkriptet edhe për një takim që do kishte me zotin Berisha për të bërë të njëjtin denoncim. Edhe në fakt, po ta shikoni, cili ishte qëllimi i saj? Ajo shefja e redaksisë thotë i thuaj o Rruçit që do të çojë tek Berisha. Po, okay, dakord. Po qëllimi i Almës cili ishte? Nuk kishte marrë Alma një okay nga redaksia për ta publikuar, që po tentonte ta publikonte këtë material në disa kanale. Jo, një sekond. Se duhet të përdori një gazetar investigativ që ka marrë një urdhër nga redaksia, kanale të tjera alternative për publikimin. Kur jam shumë korrekt në këtë pjesë, një sekond, ta jo ishte nisur për të marrë këtë filmin. Gabimi i saj vetëm është që ka ndaluar aty për të në mirë besim, i ka thënë të shikojmë pak filmimin, nëse i kishte dalur se siç duheshte apo jo. Dhe ai ka marrë me forcë thua USB. Jo, nuk e ka marrë me forcë, më pas nuk e ka dhënë më, jo se e ka dhënë, i ka thënë nuk lej gjë këtu ik. Po si e mori? Dhe ajo iku. Dhe është larguar. Po si e mori? I ka thënë po ta vendos në USB, po e vendos në laptop. Ka një gjë, nuk komunikon. Pritet në moment nuk kemi një aparaturë, i ka thënë që mund të bëj në komunikimin në dosje, Alma Kaçi ka lajmëruar redaksin e emisionit investigativ 10 ditë pasi janë bërë xhirimet, diku tek 10 ditë sa i bje. Dhe 10 ditë pasi nuk po merrte dot. Ne mos harroni që ishin në DNA të materialit. Alma Kaçi në momentin e parë redaksin që i kishte dhënë këtë detyrë dhe që i kishte marrë dhe kamera, no, sepse në fund ditës kishte edhe një material të tyre me vete. Dhe unë me sa di në DNA-n time, nëse ditën që është bërë xhirimi, ajo ka patur mikrokamera në gotë, nuk ka qenë USB. Ajo që i është lënë Abedino Rruçit, ka qenë një kartë e vogël. Që duhet të lexuar kartë memorie. Normalisht ne po e klasifikojmë USB, por ka qenë kartë memorie. Dhe nëse ajo e ka parë me Abedino Rruçin në vendin ku mund ta ketë parë, janë ca materiale specifike që duhen shkarkuar dhe duhen parë. Për këtë arsye, ky ka thënë duhet një material tjetër. Ndërkohë sa është sjellur materiali tjetër, ka ardhur si material, ka konsumuar më shumë kohë në dispozicion. Pra, Kaçi nuk e ka lajmëruar redaksin që ditën që ka vajtur. Jo, e ka njoftuar redaksin që ajo po vete aty dhe e ka regjistruar, por që nga duke qenë se materiali nuk e disponon të më, nuk ka kontaktuar atë. Po më pas i ka njoftuar. Nga të gjitha transkriptet do të vinte dhe konkluzionet do të vinte në duart e saj në këtë regjistrim. Shumë më vonë e ka si më duket mua, po mbase nuk më takon, mund të ma konfirmojnë gazetarët, duke që Alma ka provuar në disa kanale për ta shpërndar këtë video ose ka përdorur disa mënyra për ta bërë publike. Redaksinë e emisionit, zoti Rruçi që ka dorëzuar parit, edhe ka tentuar ta dorëzoj tek zoti Berisha. Tani, ju lutem